Armenia vazhdon të varrosë ushtarët e saj. Ata u vranë në një luftë me Azerbajxhanin vitin e kaluar, që përfundoi me mundjen e Armenisë dhe humbjen e kontrollit mbi pjesën më të madhe të Nagorno-Karabakut. Vendi është zhytur në krizë. We are in a humanitarian crisis because we have Jemi në një krizë humanitare pasi kemi mijëra refugjatë dhe të zhvendosur. Jemi edhe në një krizë politike pasi të gjitha partitë, do të thoja partitë parlamentare dhe ato jashtë parlamentit, kërkojnë ndërhiqjen e kësaj qeverie, thot Edmond Marukian i Partisë Liberale. Presioni në rrugë për ndërhiqjen e kryeministit Nikol Pashinyan shihet çdo ditë. Analistët thonë se rrezikon të destabilizojë vendin, në veçanti pasi udhëheqja ushtarake mbështeti publikisht protestuesit. Por vendi është i përçarë. Edhe mbështetësit e kryeministrit dalin në rrugë për të refuzuar një ndërhyrje të mundshme nga forcat armatosura, që thonë se nuk i shërben demokracisë. But I think that the Armenian public overall Mendoj se publiku armen në përgjithësi është i pjekur mjaftueshëm për të kuptuar se turbullirat dhe zgjidhjet jo kushtetuese nuk do t'i bëjnë mirë këtij vendi. Mendoj se mund të zgjidhim gjërat nëpërmjet zgjedhjeve, thot Sosa Vetisian nga koalicioni qeverisës. Tensioni në rrugë dhe pakënaqësia sociale është shenjë polarizimi të thellë, që disa thonë se është kultivuar nga Rusia. Disa segmente të shoqërisë kanë arritur madje të bëjnë thirrje për një aneksim të Armenisë nga Rusia. Uhod nënishnjë. Duam ndërhiqjen e qeverisë dhe një ribashkim me Rusinë. Kjo është e vetmja mënyrë për të dalë nga situata aktuale. Asnjë vend tjetër në botë nuk erdhi të na ndihmojë gjatë luftës, thot veterani Armen Mirtoyan, antar i lëvizjes Armenia e fort me Rusinë. Lëshimet e Jerevanit në rajonin Nagorno-Karabakh e kanë zhytur Armeninë në krizën më të rëndë politike që nga viti 1991 dhe kanë ndryshuar hartën gjeopolitike të Kaukazit, një rajon historikisht i paqëndrueshëm.